Vend demokratik, derisa u marrin fëmijët muslimanëve, dhe s'po flas për raste sporadike, dhe s'po flas për familje shqiptare të cilët i zhdepin ndru fëmijët e tyre, apo për arab që kanë abuzuar psiqikisht e fizikisht fëmijët e tyre, po flas për raste konkrete, raste të afërta, të cilat i kam hulumtuar vetë, madje kam bërë një investigim gazetaresk në lidhje me raste të tilla. Selam aleikum. Këtë video dua të vazhdoj të temën e hijretit dhe do të diskutoj inshallah çështjen perëndim apo vend musliman, kush më mirë ose ku është më e përshtatshme për të jetuar. Kjo, domethënë sipas këndvështrimit të hijret të nocionit të hijras, pra imigrimit në islam. Si një person që ka udhëtuar mbi gati 40 shtete të botës dhe kam jetuar në 2 vende, në Shqipëri dhe në Turqi, dhe po jetoj aktualisht në Turqi, por kam qëndruar për një periudhë së paku 2 javore ose maksimum 1 mujore edhe në vende tjera. Për shembull, kam bërë një semestër në Maqedoni, në Serbi, në Spanjë, kam qëndruar për 1 muaj thuajse, po ti mbledhesh bashk të gjitha umret për 1 muaj në Arabi, kam bërë Erasmus në Palestinë e tjerë. Shumica e eksperiencave ka qenë studimore ose edhe turistike, mirë po kanë qenë të gjata mjaftueshëm sa për të marrë një apartament me qira, ose kam qëndruar në konvikt, eksperienca të cilat të bëjnë të hysh disi në sistemin burokratik vendas. Fillon të kesh punë me zyrat postare, bankare, me spitalet, me bibliotekat, me zyrat dhe auditoret universitare, me transportin publik, por edhe me vendasit. Pra, në këtë video do të flas për vizita, jo për vizita turistike all inclusive, ku të marrin nga aeroporti dhe të përcjellen përsëri. Por po flas rreth realitetet të cilat i kam prekur nga afër, jam shkrim me kulturën vendase, kam vizituar shtëpia vendase, kam qëndruar mysafire tek familje vendase. Kam folur me popullin e thjeshtë, por edhe me burokrat, mjaftueshëm sa për të kuptuar nëse do ja vlente me jetuar në atë vend ose jo. Njerëzit që jetojnë në perëndim, përshtë këtu ata që jetojnë në MMD-un e tyre, pra po flas vetëm për diasporën dhe emigrantët. Njerëzit pra emigrantët që jetojnë në perëndim, ndoshta si mekanizëm vetëm mbrojtës, shpesh i dëgjon tek flasin për drejtat njerëzore, për një sistem demokratik, për mungesën e islamofobisë, për të përjetuar të fesë të tyre në paqe dhe liri, derisa vjen Ramazani. Vjen Ramazani dhe Bajrami dhe fëmijët e tyre kanë probleme në shkolla dhe duhet bëjnë akrobaci dhe besin sakrifica që fëmia të ndjej atë atmosferën e festës fetare islame, si një konkurrencë le të themi me festat e tjera të feve tjera. Dhe unë e di shumë mirë sepse këtë e kam ndjerë edhe në Shqipëri, përkundër në vendet muslimane, ku s'ke nevojë të boostësh, ta sforcosh me zor atmosferën, sepse ajo ndjehet kudo. Vend demokratik, derisa u marrin fëmijët muslimanëve, dhe s'po flas për raste sporadike, dhe s'po flas për familje shqiptare të cilët i zhdepin ndru fëmijët e tyre, apo për arab që kanë abuzuar psiqikisht e fizikisht fëmijët e tyre, po flas për raste konkrete, raste të afërta, të cilat i kam hulumtuar vetë, madje kam bërë një investigim gazetaresk në lidhje me raste të tilla. Vetëm sepse prindi nuk ka pasur mundësi për shembull të çojë tek dentisti, ta çojë fëmijën tek dentisti çdo 6 muaj për atë kontrollin rutinë, sepse prindi ka mësuar një sure A2 dhe shteti ja ka marrë me akuzën e të kthyrit në një terrorist të mundshëm. Vend demokratik derisa ti shkon në një zyrë dhe përballesh me islamofobi, aplikon për punë dhe refuzosh për shkak të emrit apo për shkak të xhamisë, dhe po, sa i përket punësimit e di që muslimanë perëndim mund të marrin si shembull 2-3 raste që janë pusuar në poste zyrtare shtetërore gram me xhami, ato mbeten gjithmonë përjashtime, mbeten raste të rralla dhe jo norma, siç është në vendet muslimane. Nuk ka pasur rast që të kem udhëtuar në vende perëndimore dhe mos kem pasur parajgjykime, mos ta kem ndjer atë parajgjykime, mos kem pasur incidente islamofobe. Jo se në vendet muslimane nuk ka, edhe në vendet muslimane ka islamofobi, por së paku nuk është norma. Tjerë jeton rehat, heqetën punën tënde dhe jo në gjendje mbi jetese ku kompleksohesh, apo po çfarë të vesh, si të vishën, të vish pak ngjyra më të çelura, pak më përshtatje me vendin që mos të bjen sy.
Kurse në vende muslimane ne vish çfarë të duash, çfarë të do qefi, askut si intereson. Vende demokratike, derisa fëmia rritet dhe ti duhet ta çosh në kurse në xhamia për t'ia mësuar fen e tyre, sepse nuk e mëson në shkolla. Në shkolla mësojnë për LGBT dhe ti duhet t'i flasësh në shtëpi për të xhbër efektin influencues që bën shkolla. Ndërsa në vende muslimane kanë probleme të tyre gjithashtu, nuk dua ta bëj fushë lule, gjithsesi kudo që ti të bësh hijra do mbetesh i huaj. Ne do të thonë se aplikojmë atë konceptin islam që në këtë botë do të jetojmë si udhëtar ose si kalimtar, atëherë dihet që në asnjë vend nuk do gjesh lumturi absolute, dihet që në asnjë vend nuk do gjesh qetësi absolute. Edhe në vendin muslimane do mbetesh i huaj, do mbetesh qytetar i kategorisë dytë dhe zë shkurt paras me vendasit. Kështu që vështirësi ke në perëndim dhe vështirësi do kesh edhe në vende muslimane, por ti do zgjedhësh cilën vështirësi mund të ka përdish dhe cilën jo. Me cilën dëshiron të bësh kompromise dhe cilat janë ato parime që dëshiron t'i rrisësh fëmijët e tu dhe me cilat parime nuk dëshiron t'i rrisësh. Dhe dihet se s'ka kompromis me fen, s'ka kompromis me parimet dhe vlerat e tua. Derisa ti ke grumbulluar pasurinë në perëndim, status, pozitë, ke humbur fen, ke humbur të ardhmen e fëmijëve të tu dhe ke komprometuar udhëzimin e fëmijëve. Dhe a është kjo diçka që dëshiron të kompromentosh dhe ta mbash në ndërgjigjen tënde për gjithë jetën tënde? Tani që të jemi të sinqertë edhe të shohim edhe anët negative ose më saktë ato aspektet e rrezikshme të jetuar në një vend musliman, është e vërtetë që në një vend musliman ekziston mundësia që fëmia mos të udhëzohet. Pra edhe nëse vjen nga një familje muslimane dhe rritet në një shoqëri muslimane, mund edhe mos të udhëzohet sepse udhëzimi është në dorë të Zotit. Por s'paku ti ja ke krijuar rrethanet, e ke krijuar kushtet dhe nuk mban në ndërgjigjen tënde sepse fëmia nuk është udhëzuar. Në vendin muslimane mund të shikosh se si haram i bëhet haptasi, si shkelen disa parime të cilat janë të fesë, për shembull veshje jo përshtatshme i hijabit, shem musliman me tatuazh ose që pinë alkool, bëjnë parti dhe ekziston frika se mos normalizohet harami të këty dhe ti fillon edhe të dobësosh në fe dhe të ulet besimi. Kurse në vende perëndimore jo islami zakonisht harami dhe halali është i qartë, është i ndarë. Dhe kjo ta forcon më shumë atë faktin e të përmbajturit të dispozitave të Zotit, sesa kurshet që të gjithë muslimanët që i shkelen dhe këto dispozita dhe ekziston frika mos edhe ti do të ndosh ose do bihesh pre e këtij tundimi. Po kjo është diçka personale mendoj unë, dhe pse rahatia është sprovë me vete, jetuari të fesë rahat është sprovë, sikurse është të jetuar në një vend musliman, ku ti në një vend jo musliman, ku ti në një mënyrë konstante të vazhdueshme do të qëndrosh në alert. Mirë, por në këtë rast kujtojmë traditën profetike. Profeti alayhis salam bashkë me sahabët vendosën të emigronin për të pasur liri fetare dhe nuk qëndruan në shtypje dhe nuk qëndruan në islamofobi, me arsye time se ja kështu mund të arrijmë ne imanin më të fortë, mund të jemi më të fuqishëm me besimin, sepse po ram në rahati, atë do na dobësot imani. Jo. Përkundrejse ata lirinë e fesë e kanë si një mundësi për të ndërtuar dhe për të zgjeruar më shumë, për të përhapur islamin më shumë, por e kanë edhe si një sprovë, një test i cili kalohet në dy forma, e para duke falendëruar dhe e dyta duke dhënë sa më shumë. Në fund ditës në një vend musliman ti bashkëton me musliman të tjerë që janë njerëz gjunaqar në fund të ditës, por të bashkon fjala shahadet, bashkon fjala la ilaha illallah, kurse në vend jo islam ti bashkëton me kafira, me jo musliman, me jo besimtar. Po kjo s'do të thotë se në vend islam s'ka ateista, ka plot ateista, por nuk janë norma, nuk janë janë përjashtime, pra përkundër perëndimit, që ndodhe kundërta, pra ateistët ose jo muslimanët janë shumica. Një tjetër arsye timi aty që jetojnë perëndim dhe shohin si benefit është se në vendet jo muslimane ti ke mundësi të bësh davet. Në fakt kjo s'është e vërtetë dhe jo gjithmonë të jepet hapësira dhe mundësia të bësh davet. Jo gjithmonë ke qasje tek njerëzit që duan të dëgjojnë për fe, ose mund të ketë dhe ligje apo rregullatorë që ta ndalojnë ti ta bësh këtë gjë, të bësh davetin prap, por davetin mund ta bësh edhe në vendet muslimane, sepse edhe aty ka plot turista, ka emigrantë musliman, por ka edhe vendas ateista.
por megjithatë sot daveti bëhet edhe online dhe s'ke nevojë të jesh me çdo kusht fizikisht në një vend që të bësh davet patjetër. Dhe si përfundim që mos ta zgjas shumë, secili bën vetë disa esape, si dhe ku do t'ju rrisë fëmijët e vet, dhe me kë dëshiron të bashkëtojë në fund të ditës. Më tregoni çfarë mendimi keni ju, si e shihni ju këtë punën e çështjes së hixhrit.